Jo, jo, jam duke shpreh, jam duke shpreh vullnetin thash. Jam duke shpreh vullnetin, mor. Shi. Unë s'mund flas për ty, mo. Unë po flas me për vete dhe për kolegët e mi. Unë po flas, jo mos kam as i plan, se po të kisha plan, do ta thosha fiks, po jam duke gjet zgjidhje. Ore, s'kam bua. Unë po them s'kam, unë s'kam as i plan, po jap zgjidhje, ti thu planet. Plani është si O zotëri dhe zonja të nderuara. Zotëri dhe zotëri më morët frymën. Unë po përpiqem të përgjigjem, ju flisni në kor. Po qa po thumër më, unë po përgjigjem më vla. Qa keni më? Unë them si që mendoj unë. Unë po them si që mendoj unë. Unë nuk them do si që mendon ti. Ose po më pysin pra. O mundi, a do mendimin tim ajo? A do mendimin tim? Si? O zotri, shkurt. Po pra. Po. Po këtë përgjigjen them pra. Po ti s'le. Po ti e ke me të bërtitme. Ore, këtë po përpiqem tani, a do bëhemi serioz se po bëhemi, jo po bëhemi realisht çesharak. A do bëhemi serioz? Po më pyesni si mund ta izarojmë këtë listën e rendit ditës? Unë po përpiqem t'i japi zgjidhje. Tashi se tani na lat ju, se ju ishte duke prit konferencën e kryetarëve, keni gjithë ditën që zvarrisni komisionin. O, Zotin Dreca, pa, e kupton, Zotin Dreca, a mund më thoni ju lutem, jo, jetë lam, më thoni pak ju lutem juve, se neve kur kje dashur ti e kemi bërë marveshjen, kur ty tjepet porosi, ti nuk bërë marveshje dhe nuk qedon, dhe këto e kemi, tu kanë ecur gjëra kur jemi dakordsuar. A mund të më thoni ju lutem? Ai fani që ka sjell atë biletën që vjen mbas orës 11 të darkës, kur merret mbytyje e para? Artan Leshi, o vlla. Artan Kalleshi. Kalleshi, a mund më thoni pak ju lutem, sepse ai ka 3 pozicione. 3. Edhe mjek familje? Te një qendër shëndetësore ka edhe është dhe drejtor. Ja po pyes, ma le ta mbaroj pyetjen edhe një herë se nuk e ke kuptuar se çfarë po të pyes. Jo, jo. Artan Kalleshi, që e kishit vënë juve, a mund më thuash, është mjek familje? Pra, vjen edhe si mjek, na jep dhe ekspertizën e vetë si mjek, është drejtor me rrok shumë të lartë te Sani? Është edhe pak nën kontraktor që ka marrë ca miliona euro. Ka marrë ca miliona euro, sepse është shok i ngushtë bashkë me Ilirin, me janë shok të, që nga fakulteti, pra e kishin bërë atë rjetin e tyra. Pra më thuaj pak, po këtë Kalleshin, kur e merë më vla? Pa për të pajë sjarojmë, ajde zgjidhim, kur vjen ky që ta marim, kur vjen Biba, se dhe në datë 16 e ka dhe aji. Në fanë më, hajde më e zaurojmë, kur të doni e lëmë pastaj? Ajo që ne po kërkojmë, vetëm kjo list, vetëm kjo, që jemi dakordsuar, hajde e zaurojmë. Vetëm këtë list, asë nuk shtohet, bim dakord, nuk shtohet asë një. Nuk hiqet asë një, nuk shtohet asë një. Këtë më kemi kërku, listën e parë fare, atë që kemi bërë publike e që ditë në parë, dhe nuk e kemi publikuar, kaq ditë. E vetëm kashme po ju kërkojmë, ju lutem vetëm të ezaurojmë këtë list. Asë më shumë, asë më pak, këtë po ju kërkojmë, vetëm këtë ko. A e bëjmë do të neve deri në fund t'javës, këtë kemi kërku. Bërnda fatit kese ansë nesër, në falë. E kuptonë du me thënë, është i matë shumë. Është. Më jasë i e vlasë të etës dhe së mund marim a vendim. Jo, pra,
A e kuptoni se çfarë kanë vendosur të bëjnë apo jo? I kanë bërë gjitha planet? Fare, absolutisht jo. Fare, se edhe ne kemi ca fëmijë, kemi familje. Fare. Ajo që neve po kërkojmë, Zoti Plaren Dreca, po ju shtrim dorën, jo gjithë ditën, edhe dje, po ju shtrim dorën, po theme, ora, ajde marim një vendim të ndërmjetëm, dhe neve e zaurojmë vetëm këtë listë, vetëm këto 10 dëshmitarë, asë më shumë, asë më pak. Jo, se kemi marrë vendimin. Jo, ne kemi marrë vendimin një. Jo, më ke thonë ecim sa ecim, pasaj do shofim, ke thonë ti mua. Zonja kryetare. Ecim sa ecim dhe pasaj do shofim, ke thonë ti mua. Zonja kryetare, mos u hidhni në korë. Zonja të nderuar antarë, zonja kryetare. Kjo rendite që kemi sot këtu është marrë vendim. Ne kemi vendim këtë. Jemi në mbledhje, vjojmë mbledhjen. Ka që thjesht është, për qatë të marim vendim, për një gjë që kemi marim vendim? Ore, kemi vendim antikushtetus të konferentës kërëtarë. Për kemi marim bashkë, kjo vendim është marim bashkë me ju, dhe kjo rendite duhet respektohet. Kej një vendim antikushtetus të konferentës kërëtarëve. Jo më ka narë njerëzit e kemi aty duke pritë, ka 30 ore, a i ka 30 ore, kërkesa u rëzua. Ta një do ecim apo jo? 30 orë, ka shku ka fjeta i. E rezoj konferenca kryetarëve pra kërkesën tue, ne ju pritëm. Pa tjetër, kemi të drejtën tonë të rezoj. Sigurisht, pa tjetër. Sigur ju keni të drejtën të bëni kërkesa, dhe kemi të akurësuar, edhe kjo është. Se doni që të meni tjërët me pyrë. Ju lutëm, se për e zvarrisim kotë. Nëse doni të ambyrë. Dhe meni dhe vendime antikushtetuese. Vendime antikushtetuese është ajë konferenzës. Edhe kërkom ju kuptim. Edhe kërkom. Po si hajde, ku të vi, ku të shkoj? Jo, hajde vendosim, se s'kemi ku shkojmë ne të dy. Po, pra po, jo, në kuptimin që s'kemi ku shkojmë kërë i mbledhje. Ne imi mbledhje, kemi një rendite, kemi një dëshmitarë që po nga përët ka një 30 orë, dhe ne themi qërë do bëjmë, po të frasim pra dëshmitarën të vjoje. Dhe nëse mbavim shpet me dëshmitarën e parë, ja një sekund, të lutëm, të mbarojë. Po se se ledhjim orë këtë dëshmitarën, se kishë sajuar me avokatën ato PowerPoint, unë për e dije që se Leon Digjit. Hajde pra zgjidhje, mduj që i këtu fali, kur e merë, më thuj pak. Ja pra këtë po themë, tani nëse ne vjojmë pa humbur kohë me dëshmitarën, ne mund të ulemi me sekretarinë, të gjejmë kontaktet, se unë si di, si kam kontaktet, gjejmë kontaktet, nëse i ka arzotria, ta dëtyrojmë që të vije dhe... A donin të një zidhe kur të zbarët, kur të zbarët, të që unë për jam duke shprej gjithë vullnetin që kjo list të ezaurohet. Dere kur të kemi afatin. Dere kur të kemi afatin ligjorë. Si, si? Po jo, fa një sekund. Po të lutëm të shi. Se juve, a dini procedurat e komisionet? Jini tukën pyetur në orën 8.20 të datës 13, se që fa do bëjmë. Ta shi, nga kjo moment fillon diskutimi dhe po ju them, që ne ta izarërojmë rendin e ditës, vetëm një mënyrë ka, që ne ta fillojmë një herë. Dhe ndërkohë, për ata që nuk kanë konfirmuar ardhje... Ti mendojnë që neve do t'i bëjmë shpejt e shpejt të gjesat, po jo, ne do mendojmë, si ta gjykoni ju. Si ta gjykoni ju. Jo, s'po e them këtë fare. Nuk po e them këtë, po e them. Ju merë një kohën që ju duhet. E dyta, po. Orë, s'po e them këtë, pëse po ma vendoj. A mund më thuash? Unë po them, merë një kohë të lutëm. Kur e mbledh ti komisionin pastaj për të dëgjuar të tjerët? Kur e mbledh, ma thuaj pak. Të dëgjuar kë? Po pra këtë po them. Artan Leshi, Artin Fani, Admir Daca. Orë, po të gjoni, orë, ju nuk e keni seriozisht të histori. Po më gjoni, more. Orë, po ka që vështia është për të më kuptuar. Po nuk e di, mos e s'kemi mbaruar me të parin. Kur mbarojmë me të parin, vjen me njëherë Fani. Ne nuk e dim këtë, e dim ju. Po pa tjetë që e dim. Kur të mbaroj, nëse do shumor, ta shojmë sa orë do, se ne nuk e dim. Pa e filluar, në s'kemi nga ta dim. Po jo me dim neve, jo juve dim që se dine. Ju keni bo 22 veta për jorë. Apo pjusni, a do një ta merë një Altin Fani? Ju keni bo 22 veta për jorë. Planifikojmë kohën që të vijet Altin Fani. O, të lutëm, tani, se kjo është lojë fjallës pa kuptim realisht, ne kemi një limit që nuk në lejon ligjë të kalojmë. Bënda ati limiti, unë kam gjithë vullnetin, dëshiren, prekupimin,
për t'i marrë në pyetje gjithë këta që kanë ngel. Tani ju po doni më fut ngërsh sepse ju parashikoni se ne do harxojmë 20 orë. Unë nuk e di sa orë do harxojmë. Un po them, të gjithë orët që na kanë ngel në dispozicion, zhen tani se s'bëhet kështu kjo. Tani çdo orë që kemi në dispozicion ta shfrytëzojmë. Jemi duke humbur kohë, ndërkohë jemi duke humbur kohë duke bërë debat bashkë me njëri tjetrin kot, ndërkohë që ne mund ta kishim vijuar dhe nuk humbim më kohë. Dakor, po dakor. Ajo që un po të kërkoj, të lutem, o zotëri, një sekundë më, më thuaj, do marri orë kë, e do shpitali parë?